Episodi i sotëm nis me Xhmelin, i cili njoftohet për rrëmbimin e vajzës së tij Zerin nga Kaja. Ai telefonon Shahinin dhe e kritikon ashpër për pakujdesinë që ka treguar ndaj motrës së tij. Megjithatë, Shahini premton se do ta gjejë sa më shpejt motrën e tij dhe do ta rikthejë të sigurt. Sadakat e fiksuar nga frika se Mahmuti mund t'i bëjë keq Kajës. Gjithë inatin dhe anktin e saj e nxjerr mbi vajzën e saj Naren. Ajo akuzon se e ka ndihmuar dhe mbështetur Shahinin dhe se përpasoj, ai tani mund të jetë në anën e Mahmutit. Alia ndan shqetësimin e saj me Naren, duke i thënë se në familjen e tyre duket se nuk ka as pak paqe dhe qetësi. Gjatë bisedës, Alia pyet Naren nëse Xhian ka pasur ndonjëherë dikë që e ka dashur, por Nare i përgjigjet se nuk është në dieni të një gjëje të tillë. Më pas Nare i tregon Xhianit se Ajla ka dyshime lidhur me marrëdhënien e tij me Minen, por se ajo vetë nuk i ka dhënë asnjë informacion Aliës. Nare i kërkon Xhianit që t'i tregojë të vërtetën Aliës, por ai përgjigjet se kjo është e pamundur për të, duke lënë situatën edhe më të ndërlikuar. Xhiani përballet me një tjetër tragjedi, kryengritja e fisit të tij. Të nxitur nga Shahini, ata kërkojnë që tokat e Alboranëve t'i kthehen Shahinit. Nga ana tjetër, Shahini nxitur nga babai i tij dhe nga Demiri, e vëzhgon këtë skenë nga larg me kënaqësi, duke parë se planet e tij po fillojnë të realizohen dhe se pushteti i Xhianit po trondit gjithnjë edhe më shumë. Zerini lutet Kajës që ta lërë të shkojë, por ai insiston që ata të martohen dhe të celebrojnë së bashku. Kur Kajën e zëgjumi, Zerin përfiton nga rasti dhe largohet. Megjithatë, Kaja e vëren shpejt mungesën e saj dhe shkon pas saj, duke u lutur me lot në sy që të mos e braktisë, sepse e do shumë. Duke qenë se ndjenjat mes tyre janë të ndërsjellta, Zerini dhe Kaja kalojnë momente romantike dhe intime së bashku, duke thelluar edhe më shumë lidhjen e tyre emocionale. Duke parë interesin që mjeku i ri ka ndaj Aliës, Mine përfiton nga situata dhe fillon t'i flasë atij për Alien, duke treguar se ajo po rri në një martesë të detyruar me Xhianin për hir të djalit të saj. Duke dëgjuar këto fjalë, mjeku fillon të afrohet më shumë me Alien, duke u përpjekur ta mbështesë dhe ta kuptojë kolegen e tij, ndërkohë që influenca e Mines rrit tensionin dhe dyshimet mes personazheve. Alia dëgjon Kadirin duke biseduar me Kajën dhe mbinjëherë kupton se personi që po i ndihmon dhe e di vendodhjen e Kajës dhe Zerinit është pikërisht Kadiri. Ai e kërkon atij ta çojë menjëherë tek ata, duke e kërcënuar se nëse nuk e bën, do t'i rrëfejë të gjithë të vërtetën Xhianit. Pa pasur zgjidhje tjetër, Kadiri pranon dhe e çon Ailën tek Kaja dhe Zerin, duke mundësuar ribashkimin e tyre dhe zhvillimin e mëtejshëm të ngjarjeve dramatike. Ajla shkon tek Kaja dhe Zerin dhe i përgëzon të dy për guximin e tyre, duke lavdëruar për vendosmërinë që treguan për të luftuar për dashurinë që ndjejnë për njëri tjetrin. Kaja i kërkon Ajlës që të mos i tregojë askujt sekretin e vendodhjes së tyre. Alia i premton se do t'i ndihmojë ata me përgatitjen e dasmës së tyre, duke mbajtur gjithçka sekret. Nga ana tjetër, kur kthehen në konak, Xhiani e kap Alin dhe Kadirin me disa blerje në duar. Ai e pyet se ku kanë qenë dhe çfarë janë ato që kanë blerë. Por Alia justifikohet duke thënë se janë blerjet e saj, duke fshehur të vërtetën. Xhiani mbetet i habitur që Alia, edhe në një situatë të tillë, gjen kohë për pazare, duke treguar një moment të lehtë dhe komik në mes të tensionit. Në këtë episod, zhvillohet një festë në nder të 26 vjetorit të hapjes së spitalit ku punon Alia. Aty marrin pjesë edhe Alia me Xhianin. Në mesin e të pranishmëve ndodhet Mine, e cila fillon të shfaq hapur xhelozin ndaj Aliës. Për një moment, Mine fillon të dehet dhe përpiqet të afrohet pranë Xhianit, por ai e largon nga sytë e njerëzve, duke i thënë të ndalojë se po thot marrëzira. Megjithatë, Mine e dehur dhe dëshpëruar i tregon hapur ndjenjat e saj, i thot se Xhiani mungon dhe se e dashuron atë. Papritur, këtë skenë e sheh edhe Alia, ajo zbulon dyshimin e saj, i cili rezulton të jetë i vërtet. Por mbetet pyetja se si do të veprojë Alia përballë kësaj situate. Përgjigjet dhe zhvillimet e mëtejshme do t'i ndiqni nesër në episodin e ardhshëm.